përjetojmë këtë gëzim. Falenderojmë që të gjithë ju, përfaqësuese edhe nga komuniteti muslimane, fetare, edhe përfaqësuese edhe nga autoritetet civile që keni ardhur. Nuk është një fest vetëm për një grup, një fest vetëm për një pjesë. Është e bukur që çdo moment është bashkëndar. E kjo krijon një komunitet, krijon në të vërtetë një bashkësi, jo vetëm formale. Është Krishtlindje e parë për mua këtu, por në këto muaj që kam përjetuar në këtë qytet, në këtë dioqezë, në këtë vend, jam duke vlerësuar se asgjë është formale në që se bashkohemi duke bashkëndar çfarë përjetojmë, momente të mira e momente të vështira. Atëherë kjo është një rast e veçantë, festën e Krishtlindjes. Ne përjetojmë ardhin e Krishtit në këtë botë, në këtë jetë. Për lindjen e Zotit tonë Jezusi Krisht, dita më e bukur në historinë e krishtrimit, lindja e Zotit transferoi jo vetëm shpirtin edhe mendjen e njerëzve, por edhe historinë. Zoti lindur në grasht, i fali botës shëtsin, paqen dhe dashuri. Biri i Perëndis mishërohet dhe rrin bashkë me ne. Dhurata më e madhe që bën Zoti vjen birin e tij, të vetëm lindur, që të rrin bashkë me njerëzit në tokë. Në këtë moment të bukur, të lindjes së Zotit tonë Jezusi Krisht, uroj me gjithë zemër të gjithë besimtarët i krishterë, katolik dhe ortodoks, gëzuar dhe përshëmot lindjen e Zotit tonë Jezusi Krisht. Le të jetë kjo festë paqe, dashuri për familjet tona, për zemrat tona, sepse kemi shumë nevojë. Ashtu si kur se lindi Krishti edhe ndriti zemrat e gjithë popujve, ashtu edhe ne sot urojmë që në zemrat tuja edhe të familjeve tuja le të jetë bekimi i paqes, i harmonisë dhe i besimit, edhe të jena gjithë bashku të gëzuar për gjithmonë. Gëzuar këshnellat për tanë besimtarët e Kështen, qoftë një moment reflektimi mbi dritën edhe mbi të mirën që i duhet aq shumë kësaj bote. Gëzuar për tanë. Gëzuar Krishtlindjet gjithë qytetarëve Shkodran, të krishterë dhe jo vetëm, qoftë kjo një ditë e bekuar që sjell harmoni, dashuri dhe lumturi në familjet e tyre. Të gjithë besimtarëve ortodoks, të gjithë besimtarëve katolik, të gjithë besimtarëve të krishterë, i urojmë gëzuar Krishtlindjen, pastar dhe bardh, pastar me plot bekime për çdo familje krishterë, por pastar dhe bardh për çdo familje shkodrane dhe për çdo familje shqiptare. Dua të uroj të gjithë besimtarët katolik, kudo që janë, gëzuar dhe përshëndet Krishtlindje. Qoftë kjo një ditë e madhe, një ditë paqe, një ditë reflektimi për secilin prej nesh. I urojmë gjithë besimtarëve krishterë, gëzuar festën e Krishtlindjes, mbarësi i urojmë familjet tëne dhe çakon me zemër.